Miru, do të shkoj pak çaste në Kosovë, kam Kosovë gjocin në një lidhje të drejt për drejt, për të mësuar diçka nëse ka një reagim, pse sot Albin Kurti nuk është në Tiranë, pse ishte njoftuar e më pas në agendën e përditësuar vetëm ditën e sot me mungon emri i tij. Kosovë, përshëndetje. Nuk e di nëse ke mundur të marrësh ndonjë informacion për zotin Kurti. Përshëndetje, Smirala. Të thëmë drejten, nuk është se kemi arritur të marim do një përgjigje, dhe përse unë kam tentuar që të komunikoj me përparim kryeziu në zëdhënësin e qeveris, por nuk është se kam marim do një përgjigje. Në anën tjetër, pra si që thate dhe ju, në agendën e djeshme të samitit figurante edhe emri i zotit Kurti me qash do të kishte një fjalim pas presidencës Osmani, por që në agendën e, po them, e re të disat me ai nuk është më. Ajo që farë mund të themi, Esmeralda, është se ne sot nuk kemi marrë asnjë agjend të kryeministrit, pra nuk është se e dim realisht se çfarë do të jetë angazhimi i tij ditor për ditën e sotme, sepse zakonisht kemi në mëngjes apo gjatë ditës gjithmonë agjend që mund të ketë takime apo vizita apo çfarë do aktiviteti që mund të ketë ai, por sot nuk kemi. Unë isha pak më herët edhe në seancën plenare e cila ka filluar pak pas orës 10. Edhe e cila ka qenë planifikuar me idenë që mund tjetë aty për faktin se mund tjenë në rendite disa nga marveshjet ndërkombëtare që kanë ngecur për shkak mos votimit nga opozita e që normalisht kjo pishkakton edhe humbje fundesh Kosovës, por zoti Kurti nuk ndoi dhe as në seancën plenare. Kështu që të them drejten, deri me tani nuk kemi as edhe idenë më të vogël për arsyen apo pse zoti Kurti nuk ndodhet në samitin e diasporës në Tiranë. Më herët ndoshta mund të ishte e kuptueshme për shkak të përplasjeve që ka pasur me zotin Rama, por së fundi u duk se edhe marrëdhënia mes tyre sikur ose mosmarrveshjet u sheshuan disi. Po, prandaj edhe po e them është pak e çuditshme sepse nuk kemi asnjë reagim, nuk kemi asnjë njoftim, qoftë edhe nëse mund të ketë pas arsye, po thon për shkak të agendës apo angazhime që ai mund të ketë pasur në Kosovë ose edhe jashtë Kosovës. Pra, duke pas parasysh që marrëdhëniet e zotit Rama, zotit Kurti, kohëve të fundit u duken sikur po ngrohen pak, nuk kishin ashtu siç kishin qenë dikur, sikur në rastin kur ta zëm zotit Kurti nuk e priti as vetë zotin Rama, por ndoshta nuk e di, tani nuk po du të flasë kështu pa ndonjë bazë, por kemi parasysh që në mesin e folësve sa unë po ashtë të ka gjenda, normalisht që ka edhe njerëz që janë goxha kritik ndaj zotit Kurti, përfshi edhe vetë zoti Arifi, për shembull që në fjalimin e tij normalisht që jep nuancat të kritikave ndoshta jo direkt. Po ka qenë ndaj zotit Rama në fakt i drejtë për drejtë i ka pas për të dy. Po. Po. Edhe tani nuk po duhet besoj që fakti që aty mund të ketë pasur kritik të tij do të ishte arsyeja që ai të mungonte, por megjithatë prapo them është pak e çuditshme që s'kemi pak në asë edhe një njoftim, pakten një arsytim, sepse është shumë normal që edhe mund mos ketë kohë, se mund ketë angazhimet e tjera që mund t'jenë ndoshta më të rëndësishme për vendin, për shtetin, por edhe për qeverinë, por pakten deri me tani nuk është se kemi ndonjë njoftim apo arsytim të mungesë të tij. Grabitja e djeshme në Suare ka të rrequr të gjithë vëmendje, jo vetëm në Kosovë në fakt, por edhe në Shqipëri dhe kudo tjetër. Mënyrën se si gjithçka u zhvillua dhe pasojat që la pas, ka ndonjë informacion rreth autorëve? Çfarë po ndodh me hetimin e kësaj çështje? Esmeralda, deri me tani kur ne po flasim, nuk është se ka ndonjë të re sa i përket kapjes së katër autorëve, pra sepse u konfirmua edhe nga vetë policia që ishin katër persona të përfshirë në atë grabitje që them drejtën më shumë përngjante një skenë filmi. Në bazë të asaj çfarë është thënë, pra përditësimi që ka ardhur nga policia gjatë ditës së sotme, është thënë se autorët e kësaj grabitje pas si kanë kryer gjithë ato që farë kanë pasur të bëjnë edhe për atë sa janë lejuar realisht nga policia, sepse e dim që ato janë paraqitur një patrullë e policisë në ndërkohë derisa po kryej grabitja, me çrast edhe kemi pas dy policë të plagosur, një është të plagosur në fillim gjatë përleshës armatosur dhe tjetëri gjatë aksionit, por që fatmirësisht të dy janë jashtë rrezikut për jetë. Ata janë larguar në drejtim të fshatrave dhe Ferizajt, pra me një makinë të vjedhur, regjistruar në rajon e Prishtinës.
Nuk është thënë shumë, biles edhe drejtori policisë u Arekës nuk ishte shumë i sigur se çfarë marke ka qenë makina. Ndërkohë që në bazë të saj çfarë është thënë nga prokuroria, por edhe nga pronari i lokalit ku ka ndodhur grabitja, vlera e saj çfarë është vjedhur llogaritja diku 250.000 euro, sepse ishte bëj fjalë për një argjendari, pra që shitej ari dhe gjërat e tjera të çmueshme. Kështu që deri me tani kjo paka shumë është situata, nuk është se ka pas të reja të tjera asaj përket kapjes, asaj përket veprimet e tjera. Normalisht policia ka bërë thirrje gjithë qytetarëve që mund të ndihmojnë për t'i kapur për autorët, sepse dihet që kemi pa edhe mbrëm, besoj edhe nga videot, një pjesë e madhe asaj çfarë kemi arritur të shohim edhe nëpër media ka qenë merit e qytetarëve, të cilët edhe në atë situatë kanë arritur që të filmojnë gjithatë çfarë ka ndodhur në Suarek. Do të ajo që duhet përmendur është tani pa dashur që të jemi kritik ndaj policisë së Kosovës, sepse është vërtet që kemi një polici goxha profesionale dhe që zakonisht mbahet si ndër më të mira ndoshta në rajon. Mendoj që reagimi i djeshëm ka qenë shumë i ngadalshëm për faktin se edhe në videot që janë publikuar në shumë media, shumë portale, dëgjohet në raste kur vetë qytetarët për shkakun kanë lajmëruar policinë dhe është pak e çuditshme që në një grabitje të tillë me armë në mes të qytetit, në një kohë kur ende ishte dritë, të reagohet ndoshta vetëm me një patrull policie që ishte më afërta. Nuk e di, tani prapo them, ndoshta nuk jam edhe ekspert në këtë fushë, por më është dukur pak e çuditshëm reagimi i ngadalshëm. Faleminderit shumë, Kosovë.